ndu dhe isa s'ka qenë ambasador? Shumë njerëz, besoj edhe shumë qeveri tuja, i kanë pas disa shpresha në këtë përbëjën e re pushtetit. E kanë ditë që kjo çështja e bashkimit kombëtar është falso ose mashtrim, se ajo u zbulua edhe më herët. I kanë ditë pengon konstitutën. I kanë ditë do urrëtitje të tjera që janë mashtrime. Kanë ditë që kundërshtimi i flamurit e i tjera të tjera janë fasadë. Po e kanë bërë një shpresë se të paktën ta do të rrinë nënën e ligjit. Se nuk kanë qenë shumë gjatë në pushtet dhe do të ruhen, pa do të rrinë nënën e ligjit. Nuk kanë pse me ndajtë nënën e krimit e të korrupsionit. E vërteta dule ekstremisht kundër. Dhe është ma skandaloze se çdo kush deri sot, duke edhe në kaluven, kërë ka fasë raste, qoftë si dikush ka bërë shkeli ligjore, ose gjithë në shkeli ligjore, janë kujdes, udhëheqësi shtetëror, të paktën publikisht, mos e mbajt anë, ose mos e mbajt krahë, ose qëndrime, por barë që të vepër shpenale, të nashtë vepër venale, mos deklarimi, pasurisë, në KK, nëse je, zyrtar publik. Që ishte më pakta, prej ati s'ka ndonë. Prej afilojmë prej kësaj. Nuk është hera e parë, në shumë raste, e patë me një zonë nga prezeni dhe votetet, si duru me u deklaru gjithë kundër vetimit gjykatës. Pra, dhe shembull eklatant i subjektit politik, që i beson veç vetë vetës, asë gjysorit, asë kur kujt tjetër në këtë vend. Pra, për VV-n, vendimet në favor tyne janë mira, o janë drejtësi. Si janë kundër tyne, ata janë mobilizuar, me qenë kundër, edhe këtu i kanë humbë, nuk po humbin veç qytetarin e Kosovës. Po çdo qeveri serioze, kam rri me i pak ta njerëz, po shqyrën i rashti i Martin Verishës, është rashti më i vije që i kanë vrime fa Amerikanë, Gjermanë, Anglesë, kushën këta vërlizin. Edhe vendet e rajonit, sepse... Në mas pari po flasë për vendet serioze të kuindit. Po. Në Londër, kjo nuk kalon e pasinume. Ambasadori, abot, a i shpesh ka pas deklarime për çështje ligjore. U menoj që ata një sektori tyne e ka analizu qëndrimin e prezidentës edhe të kryve njësit për një rast që ky. U mendoj që një zyra ligjore ose një departament i caktu në ambasadë të Amerikës e kanë trajtu këtë, e kanë diskutu të ikun të. Më nëshit e Gjermanë kjo e diskutu, e të francesë, e të italianë, e plët tjerë. Na fëj bojnë dëmë Kosovës me këta. A përshama ata duke mbrojt një vepër penale të tyre, të dikujt sistemet, ata janë ka shkatrojnë beshimin që Kosova qëndronë me ligjin. Dikur e kanë akuzu e u qëkën se ju s'për respektojnë i ligjin, ose PDK-n, ose Prantën, ose AK-n, ose atjerin, edhe shpresa ka qenë që manë fund në të dalin për këti kategorizimi, po del që këta që kanë akuzu e, ko kanë matë kësit, se shife si posidhën sot. Mas pakti që kanë vujtë me thonë prezidenti a kërënishë është, nëse ka ndohë që ambasadori onë, se ka deklaru e? Te? Do të kërkojnë, po që si? Po është ligjit, kaqë? Ata dalin së thu që janë të i folë si... Po, nështë të pëmbrojnë vetën, zote Haradinaj, a ka mundësi që mund të mbrojnë vetën duke mbrojtër, zote Mirisha? Po, nga dhe vetën s'me mbrojnë ashtë. Ata vishë po e thelojnë krimin. Ata janë nga bashkohën krim. Kusht do që mbrojnë krimin, o ka vojët, bashkë pjesë marës.